Horoskopi ditor, data 16 qershor 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Bëni subscribe në Publialb. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Është koha të përballeni me disa ankthe të cilat për ju rikthehen përsëri. Pse po mendoni si gjërat nuk shkojnë mirë për ju? Kushtase është e pamundur të arrini qëllimet. Keni më shumë në besim në vetvete dhe çfarë duhet fitoni nëse rini në vend. Duhet keni objektiva të realizuara dhe duhet luftoni për to. Demi, ju e kuptoni se keni një marrëveshje të cila luhet në prapasken. Pyesni një person për kompetencë se çfarë po ndodhi nga krau tjetër, nuk keni ju personi autorizuar se çfarë duhet rrezikoni në lidhje me vendimarrjen. Binjakët, është koha të ndërmerrni përgjegjësitë që po shmangnit. Do t'ju kërkohet të bëni diçka që është e pakëndshme, ndërsa e keni të lehtë përballen me fakte dhe figura. Gafordhja, ju pret një zim shpirtëror dhe spiritual. Prej kohësh po mendoni se çfarë do të bëni me jetën tuaj, duke patur një sistem besimi që i tejkalon gjërat e zakonshme si paraja, statusi apo komforti fizik, do të jeni më unik. Luani, po përjetoni një ndryshim radikal i cili po mbart në vetvete një frikë dhe një pjesë e juaja do t'i bëjë gjërat të mbeten ashtu sikur se janë, por kjo do të jetë e pamundur nëse do të kërkoni gjërat që duan. Virgjëresha, qëndroni të kujdesshëm dhe i paparashikueshëm në gjërat spontane, kjo do t'i shkaktojë shumë çështje të cilat ju do të jeni në monotoni. Në vend që të përpiqeni të korrigjoni mikun tuaj, përpiquni të jeni shok i mirë. Peshorja, nëse dikush do të risjellë probleme vëmendjen tuaj, merreni seriozisht, është më mirë të rishikoni një projekt të gabuar sesa ta shtyni atë sepse çdo dështim ka për të rënë mbi ju. Akrepi, disa sekrete do të dalin në dritë, megjithëse jeni të vetëdijshëm për këto informacione, rrethojeni nga frika, por dhe nga shpresa për gjërat të cilat duhet të shkojnë mirë. Shigjetari, një situatë familjare po kërkon qëndrim kritik nga ana juaj, është koha të kërkoni ndihmë për të afërmit dhe për situatat e vështira. Duhet pranoni se kjo është një situatë jashtë kontrollit tuaj. Britsjapi, tregoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Jeni lodhur duke pretenduar se të tjerët po bëjnë më të mirë në mundshme, kur përballen me gjëra që nuk kanë kuptim për ju, flisni, kjo do të shkaktojë më shumë siklet tek të tjerët. Vijoj me shenjën e ujorit. Është koha të përmirësoni situatën tuaj financiare dhe kjo do të thotë se duhet të kërkoni një pagë më të mirë, të eliminoni borxhet ose të vendosni gjithashtu dhe disa para më një anë. Do të jetë gjëja më e mirë që mund të bëni për të ardhmen tuaj. E 12-a zodiakale Peshqit, për momentin keni një imazh të krisur dhe mund të jetë i pafavorshëm për veten tuaj. Bëni si ritual monitorimin e dialogut të cilin mund të jetë i brendshëm dhe zëri juaj që ka për të ndriçuar dhe trajektorin tuaj profesionale.